Muaj tetor është muaj i ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit për luftën kundër sëmundjes së kancerit të gjirit, sëmundje që sipas specialistëve po rrezikon tashmë edhe mosha relativisht të reja. Në repartin e kimioterapisë së Spitalit Rajonal të Qytetit të Durrësit, i cili ka rreth 1 vit që funksionon në këtë qytet, kanë marrë deri tani terapi mjekësore rreth 30 paciente. Mjeki onkologe Manjola Luzi, pranë reparti, u kërkon dhe të rejeve që të kontrollohen rregullisht, pasi trajtimi mjekësor është falas për këtë kategori sëmundje në këtë spital. Ndërkohë bën me di ajo, është e siguruar e gjithë baza me preparate mjekësore për realizimin e kimioterapisë. Gjatë këtyre muajve që nga ardhja citostatikëve janë kryer rreth 30 seanca kimioterapie dhe gjithçka është ofruar nga spitali, të gjithë medikamentet janë në dispozicion të pacientëve të ofruar nga spitali dhe gjithë shërbimi është falas. Pak a shumë se ka qenë moshë mesatare këtyre pacientëve gra? Atëherë, fatkeqësisht të themi, është për të theksuar kjo gjë, si në gjithë botën, edhe në Shqipëri, po shihet re, po vihet re, do me thënë gjithë një, më tepër për një ullje e moshës së pacienteve që diagnostikohen dhe trajtohen me kancerin e gjirit. Dhe mosha mesatare diku ka qenë nga 45 vjeç. Ndërkohë që më parë kanceri i gjirit hase mbi moshat 50 vjeç. Ndërkohë që tani gjithë një, më tepër po ullet kjo moshë dhe pacientet janë të reja. Kjo kërkon që dhe moshët e reja të keni një kujdes intensiv për... Patjetër, do të thënë, është e domosdoshme kontrolli i paraprak, skriningu që i themi ne, që më parë fillohej në moshat 50 vjeç kur në mënyrë periodike me eko dhe mamografi, ndërkohë që tani gjithnjë më tepër po ulet ky prag sepse gati 40% e këtyre tumoreve po hasen nga mosha 40 deri në 50 vjeç. Kështu që ne i bëjmë i tërheqim vëmendjen grave që në moshën 40 vjeç duhet nëse nuk kanë pasur një histori në familjen e tyre me kancer gjiri, të drejtohen tek mjeku dhe në bazë të skemave standarde siç mjeku do t'i adresoj të mund të kryejnë ekzaminimet përkatëse. Në repartin e kimioterapisë, ciklet e trajtimit zgjasin rreth 3 javë. Në të aplikohen edhe skema trajtimi me terapi biologjike Herceptin.